كل نتاعنا زينا طول ايجين بيقول لك لبس تشموش انت مطاعين اشتوسي زمرا طولا بلد زيدا شوري جاسا بيجين مسوي طمية اكيني تشيش نهاري Aida. Sono la corrispondenza in perfil. Si u duket pregatitja e ceremonisë daljes drejtorit pension. Shumë bukur shoku Koli, si përdasëm. Do kulloj shprehje shoqe. Nuk e martojmë drejtorin, e nxjerrim pension. Keni vretje tjera? Asnjë vretje. Më duket pak si tepruar. Do mësojeni. Do mësojeni edhe me të lloj pregatitje. Me që e për e kati makinë se të shkojmë komitet. Hajde shpejt, mos të mëron. Jam Barova, shoku Koli, sa ta laj. S'kam, 2 minuta punë, kam Barova. Se ta vje gjete ti? Pa ishte bërë të pjur, bra. Ajde, vaskëm më! Shënë vete? Po është e rëndë, ku e mbanë do tjetër? Maj lullë se mbaj vetë. E mbaj vetë në këte? Janë të shkresa burokratike ka i të gjata, nuk e firmos. Ky është fjalimi që do të mbani në mbrëmje, shoku Koli. A, po. Arrova duhet firmosur të ky. Qfarë bërë më shoqe? Falendejt për kujdesit. Administracinë apo mulliqin. Çmeni lëngosu kështu si klauna cirku. Po vinim sa hatin shoku Koli. Po vinit sa hatin. Po e dini shpapetën dhe matan apo jo? Nuk e di. Jo po ta dini. Mbaj sa mi ta zbresim poshta. U pa kjo punë. Më shpik. Më shoqja Moza, prap me ndonjë ankesë të re? Të lutem shumë Samina Len, nuk e shikon se ç'po bëhet? Më në shoqje më prit në degën e planit. Mirë, mirë. Ç'po bëhet o vask? Këtu të jemi të mos e marrin vesh. Ku e di un? Ik. Vërtet ju shoku drejtor u ndat nga ne. Por nuk është ndarë dhe nuk do të ndahet kujtimi juaj. Pa më që kanë gjallë? Se që kanë dollë drejtorit, vetë. Po vjollë ca ku është? Në tek me plan? Po nuk ishtë ati. E po më në shiko ande nga deka industriale? Ju kujtim, do të ruhet i gjallë, jo vetëm nga punojësit e administratës, për nga shqicit, furnitorët, makazinjerët, kolaudatorët... Ja, ta për shmirë kështë. Drejtori, se nuk e kanë hapë. Qyqa! Po, po, sa i mirë ka qeni shkreti. Bo. Hyrësa. Realizoj dhe te kaloj të gjitha detyrat me qëllim që... Konsumatorët! Qfar ka? Futu t'i mare. Futu. Qfar ka, mare?
Tani sa po e morën vesh. Çfarë morën vesh? Për drejtorin. Çfarë e ka ndodhur drejtorin? Ajo pra që dëgjuam nga ju? Dëgjohet nga unë, dëgjohet. Po ju në pasqyrë, po ja këndon. Nekrologjin. Alarmoni një administratëtar. Në një kohë kur pregatitejmë për ceremoninë e daljes pension drejtorit. Një i dirë të angërt. Qështë? Jashtë me pare që kime. E tima. Hale presë. Unë, mos amërë. Oj. Kuela. Hirë. Shoku Koli. Kjo shoqja është përgjese dyqani. Kjo këtë me shtetë. E pasaj? Si pasaj, po prejt furnizimin. Leta presë. Më të më fali. Jam i zanë. Ka ardhur të ankojt për Samiun. Sepse për sëri se ka furnizuar si pas fletë kërkesës. Shoqja ka të drejt, po, tani e gjithikon? Për mua mikë në orë e furnizimit, në ora 5 duhet hapë dyqanin. Ty t'i kënë ora furnizimit, mua mikë në ora ceremonisë. Shoku Koli, tani nuk është era i parë që shitë se t'vinë të ankojnë për Samiun. Shoqja Vjolca mos nga të ro punën e një individi me punën e një kolektivit të daluar. Ti e di më mirë nga unë se ndërmarja jonë ka fituar dy flamur të garave socialiste. Hajde paska. Triflet Anderi. Esh lafdëruar dhe në një aktiv kontakt. E po mirë, atëherë të bijem në vetë kënaqësinë për këto pastaj. Në asnjë mënyrë. S'duhet të pranojmë të bijem në vetë kënaqësi. Ne nuk bëjmë paradën e sukseseve këtu shoqja Djolca. Asnjëherë s'duhet të bijem në eufori. Ne nuk kemi para asgjë, po të kemi para syrë se punojmë si të tregtisja shërbetor të popullit. Edhe si të tillë, duhet të jenë shëmbull edhe model të gjitha drejtimet. Oreza. Prandaj edhe nuk jemi mirë punë. Stakoni ato palandi se po lëm nam. Ato po bëj. Ha pra. Stakoni amplifikatorin apo ju vjen zor ta shqetësoni shokun Koli. Edhe ja thoni të gjitha hapur në sy këta. Po si? Do të rresim edhe do t'ja themi të gjitha. Pse shoku sami vazhdimisht ndodhi me ju këto gjëra? Po. Edhe nuk ndodhi me njerëz të tjerë. Po shoku sami. Nerre paske risk. Urdhëroni shokun ndërtor. Gjvishu sami. E po un vetë dal lakuriça shoku Koli. Sami. Është i lidhur me ato parlantin. Do mbetemi zbuluar. Si? Do mbetemi zbuluar si 3 mujor, 6 mujor, 9 mujor. Samiu ka të drejtë, shoqe. Befasia është kyçi i sukseseve në punën tonë. A jo, shoku Koli. Moza ka të drejtë që sjell kërkesat e konsumatorëve. Po pse më shoqja Vjolca neve tham që shoqja Monda s'pas ka të drejtë kështu? Moza. Po. Ne nuk tham që shoqja Monda s'pas ka të drejtë. Po ngatroni Mondën me Moza. Monda ma ka. Po edhe Moza edhe Samiu kanë të drejtë, më shoku Koli? Po. Edhe Monda edhe Samiu kanë të drejtë, sepse kanë të drejtuar si zvendës drejtori ndërmarrjes. Ti jam të drejtë Samiu edhe Mondës. Mozës, emër luleje. Nuk do të rrim këtu tani të mbajmë mend emrat e shitjes. Shoku Koli. Me që shoqja ka të drejtë, urdhrojni Samiun ta firmos. Sami. Firmosja Mondës. Po si? Mozës Sami. Mozës. Ama sa vëre dhe ti Sami. Po që bëri Moza, që bëri Monda. Rëndësi ka problemi, ashtu si shna e theksoj dhe shoku Koli. Drejta kurrizin, se po thyesh dy shoqë shkret. Do të lutem shumë. Që janë këto kinë kaleri me që? Kusurët e shilseve shoku Koli. Shpejt se mos ta ikë shoku Sali se duhet jetë pa tjetër sonde në ceremoninë e daljes pension drejtorit. Kur do të na vi drejtori i ri, shoku Koli, flitet ju? Ka shumë paska zemëra ku drejtori i ri me që? Jo, pyet ashtu kot. Kishtë të dëshita si një prapë nga gjire kolektivit, prandaj. Po ja ti si thua, ku shë meriton? Po ti të për mua, Vjolca. Të prishet koha. A mos u shqetsoni, nuk ka prishet kohës. Nga e diti se kur jem buletin meteorologik. Po atë të gjovë mbrëm, dhe jetë kohë shumë e mirë, tha. Të prishet me që të prishet se më qajnë kockat mua. Dofta, ju i dini më mirë këto po. Qardo, qardo! A ka mundësi të kalojmë shok qytetar? Po kalojmë, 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 po Me që erdhe do të bizetojmë sa për problemin e ekspozitës, po do prej sërsa të marrë punë me shokun Sali. Dekost. Ha, mo, Koli, që bëhet me atë mapën e re? Do të hapim të ditë, shokun Sali. A, zë jeni qatë vënuar, ju, Keni drejtë. Ha, më prit lartë, nuk vënuar. Oh,
E më Koli. Kam një ftesë për mbrëmje. Për shokun Sali? Po. Mirë se apo. Edhe ti blesh gjimozës? Ha? Shëtje, i lutem atë vazon. Një molinë e shëtë, sa për shpasë? A më bëj një 3 metra basme. A kjo? Jo, jo, s'më pëlqen kjo. Kjo s'më pëlqen? Jo, s'më pëlqen fare. Po nga kush? Nga jo aty. Pa të se me njëri jo me që ka koshë rria aty. E marun. Me tërmonde ke? Jo, me tre qerek. Mirë. Boj flokës keni? Po si kemi. Po? Kemi të verdh, kafe, të zezë, të kuqe. Njërë bizele keni? Mba e miro me që, ku e ke mendit? Falve që. Falem derit. Ua vera shse bukur ke basme. Shume bukur, ku e morë mërë shumë? Këtu të e fruta zarzavatet. Si? Shume bukur. Këtu, këtu. Ha, këtu. A kishte, kishte? Ja, 2000 metra. Sa? 2000 metra. 2000? Shë që ka mund si atë basme që morja i shoku? Ja të. Nuk do t'i merë një këto? Jo, jo, s'do t'marë gjë. Erdha vetëm për të parë. Sa për kuriozitet. Po t'i me që qëfar do t'marës? Asgjë. Erdha vetëm sa për të parë. Për kuriozitet. Ditën e mirë dhe t'falem derit. Ditën e mirë. Një karocë ju lutem. Një karocë. Nga kjo? Jo, jo, të madhe, karocë fëmijësh. A, jo, nuk mbajmë. Shikoni këtë dyqari tjetër. Falenderit. Ditën e mirë. Nuk është ndonjë kjo copa me që? Mua më duk shumë e mirë. Jo, jo, them për basmën. E pra, për basmën e kam dhonë fjallë. E shikon sa është bërrada për atë basmë atë? Pse, për këtë po mbaj radhë me që? Po, po, për këtë. Edhe shkaktari jam unë. Se nuk e merte njeri këtë farë basme. Du të më falenderoni, shoqja përgjese, për qirën që pëj bëj njësi suaj. Po për kë e mori copën ti me që? Për një vajzë të thjeshtë, pa pretendime shumë. Po që e keni shampo? Po si kemi? Me që? Me që? Urdhëro. Nuk do të vish në mbrëmje ti? Do t'i qoj copën asaj, pastaj si ta sho. Shoqje, të lutem, shoqje, keni furqe rrobash? Po si. Ua, ju jo furqe rrobash? Më falni. Plejoni shokë dhe shoqje që në emrin tuaj, duke përfunduar këtë fjalim të shkurtër, ti urojmë shoku drejtor pension të gëzuar. Në të njëjtën kohë, u premtojmë shokve në përmjet shokut Sali, se ndërmarja jonë, si me drejtorin dhe pa drejtorin, do t'i realizoj të gjitha detyrat. Dhe garën me rrethin fqinj, do t'a fitojmë pa tjetër. Po ti t'pak të nduar të rokit më burë. Po, po se mos jam i kësaj ndërmarja, më i grua. Nga malin gjeve, Vask. U bëra kajtësëm. Po një fjalim të tillë nga një drejtor në këtë ndërmarrje nuk e ka parë historia ndonjëherë. Na, fshiu. Sa shpejt i merr kthes ato vakt? Po. Nuk të rrotullohen vet. Mere bukur që si nisë na vje, polin e pa në zemra tona e qe, me lule kruz se qrushen të më tani. Ashtu si zemra tona plogu... Me le e shoku koj? E ishe, shkishe! Një tongo, fra? Po është rumba, ti ta këcesh! Oh, ka su gjapa! Të pëllgje fjallim ishe? Lene, lene, nale me goj hap! Po ku i kishe i tjetër atë fjall të pukra me shoku koj? Ha me që ta pëllqiu copën ajo? Kush? Ajo pra, vajza e thjesht dhe pa pretendime.
Më mbytën e të putur ata jo për ato 3 metra bas. Dhe ti lejove një gjë të tillë? Po, ç'të keqje ka për të se kishte dëshirë. Si duket ke pasur dhe ti dëshirë qef? Po sigurisht, reciproke është. Më do dhe e dua. Bën shakati apo? Jo, më seriozisht e kam. Ajo po e po, pa edhe motrat e saj që mënden pas meje. Dhe më thua kështu si pa gjithë keqë fare? Më duon më e se më kanë dhanë të yret vetëm. Sa i lishje, më bërë e gjaku nuj. Po ti që po më bënë farnet, uthull po më bënë. Duro me që sa të maroj stashin, duro sa të maroj shkollën, duro. Duro sa të marë edhe një provim? Po nuk duroj të më tani. Po pse më me që një shoqja ime bëri 15 vjetë dashuri? Mija, e lëm edhe ne martesën kur dalim pension. Ne tani duhet ta kishim djalin fillore. Jo, po në matur. Pastaj pse djali dhe jo vajzë? Ku merë veshtja vask? Do të përdat koli drejtar. Pse kështu? Se ti të flasë bukur? Ja këtu do t'jemi. Po su bej, mos më thënë që vask. Shumë keq shoku saj mirë që deri më sot këto mallra kanë ecur me qarkullim gatash. Sot e tuti këto mallra duhet të ecë me shpeqi. Mallrat e mira shesin veten shoku koli. Shesu saj mirë ke koncepte. Mase. Çfarë ka kjo kapele të ecë me qarkullim gatash? Hë? Shoku koli e krisët. S'ka faj kapele. E ka kokainë. Që është e madhe. Koka të vogla për këto kapele gjënë sa duesh. Manusha që hajte pa këtu? Ja erda. Sikur të marim disa nga këto për dyqanin të. I marim. Jo disa shoqe, jo. Për të gjitha. Po do marim aj sa na duen, shoku koli. Gjvishu, ke koncepte. Realizimin dhe te kalimi i planin kërkon që ne të shesim sa më shumë mallra. Të shesim, shoku koli, po jo vetëm një loj artikulli, por artikuj të ndryshëm. Drejt. Kujdes, shoqja moza, kujdes. Do rëzohesh në provim me siguri, e pas ke mësuar përmendesh London si papagall. Praktika, pa këto i dim për parat e jene. Tu që ke mërë, Bilbil, bukur ligjerove. Po ti për vete që po bën që këto mallra mos të ecim me qarkullim nga dalqim. Nuk është faji ime, shoku koli, këto mallra sto që janë kotë janë droj me emrin. Qvishu se mbi, qvishu se mbete gjithë ditë me qene me arini për tua. A, kam dopsi të madhe për kafshëtë, maset mbi kurisi kam bajtër me gjithë se më gërritësni. Jemi në ekspozit, jo kopsologjik. Koli, pasit mbaroni ju presë në seksion. E të gjove shumë sami? E të gjove. E për qarkulloj? Me urdhër peshkut? Me urdhër tim sami. Se për ndryshe do qarkulloj dhe ndonjë nga ju që nuk ka ndoj ndryshim të madh nga këto, stoqe. Oj, mere, stop stoqeve. Shokukoli! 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 Një minuti, lu. Qfar kishe? A shkën të pinë, ne i kafe. Nuk kam ko. Jo kot që të soni për pun të stoqeve. Fajn e kanë shicet që nuk din t'i bëjnë reklam malit. Shicet ankohen për ty, sami, që nuk i funison në regull. Kushta? Dyqanet janë plot. Janë me të gjitha ato që duan? Janë po si. A shkojnë mbi shikojnë? Po, sikur ta pini mirë një kafe. Më vonë tash, nuk kam kohë tash. Ju pse ngutheni kaq shumë për këtë punë? Ne presim edhe pak sa të vi drejtori i ri. Mbahem me çe? Jo, zemra na ato që të jeni ju drejtor. Jo se duat të bëj çefin, po e meritoni. Apo jo me çe? Lizi me çe. Cigaren e imagjin. Kam pirë shumë sot. Nuk duat ta prishgoj. Keni për të thënë gjësa më jote apo do të ikë? Dalova për cigaren. Egzofshi, egzofshi. Shumë bukur. Ju paska hije. Më duke si e gjatë, më shumë. E gjatë, punë male. Atë manë ngrat. Më manë. A, shto. I në ujkjo dhe copë. E shkurton pasaj dhe një, dy, tre pëllambe edhe ta manë. Vërtet? Egzofshi. Më falni. Mos jeni që punoj si trektis? Nuk ka rëndësi, shoqe. Unë lash një mendim thjesht si qytetar. Edhe unë thjesht si qytetare, deshat mjetnit një mendim. Po si? Mësi më rikjo palta. A, po juve, shoqe, më falni, po, si ua ka fajnë tre këtia. Jeni një qik, ja standartit. Ua, të roft kolarja. Gjunajet e punës të në mosu mundot ja u hedhë shtjerve, sami. E po, nuk përgjigjen për ekzemplarët e rralë që kryon natyra. Si pas të jeta, nullojmë ligjet e natyrës, ne? Jo. Jo, po thashtë. Ha, Marika, e bet funizimin? Presi modelet e reja. Po, ja ju pjote keni dyqanin. Po, në i modelet e vjetrojt. Bajt e model shoku në ndrytor. Regullo shprej, shoqe. Nuk ndjekim modën tune. Edhe? Modelet e reja trinet flen magazin? Qëndron vrejtja e shoqes? Qëndron. Qëndron, po unë ndjek porositë të dhëna nga ju. Çfarë porosish? Që ti nxjerrim në fund të tremë. Idi.
Po dhe ju shoqja Amal lëvizni. Lëvizini mallrat i shohim blersit. Po si? Me qëllim që mallrat e timrit i shesim në verë, kurse të verës i shesim në timër. Mor po ti edukojmë blersit. Po si ti edukojmë? Jepi! Dizë në meqë në mase, që dorë i shpirtin. Na. Kapelen, kapelen, te uta, mos haro për osin që t'kam dhënë. Të shohim. Jo të shohim, pa tjetër. Urdroni. Kapelen. Më falni. Për deri sa jemi mirë me planin, s'kemi pse nxjerri mallra të tepërta në treg. Unë thashë nxjerrim gjertanet se nuk t'na prishin ai punë për planin. Ka fytyrë nga nesa mi. Aman në shoko koli se, po ngrin qafa duke këtër kokën vazhdimisht nga ju. Nga mallrat e vendit, e jo nga gjinglet që kërkojnë të kënaqin shihet mikropërgjeset në njerit. Që punë ke me gjerdanti? Ngullë lindën, kam arlejnë e lindjes e shkreta. Pastaj, më duhet një pas tjetër, për kruan e ati shokët. Prap me shokëti, i qërto nga të rafit. E ati shokët pra që të t'interesot për emërimin tuaj, telefoni 4422. Kujdes me këto gjera sa mise, diti që nuk i droj dotëm. Po po, të gjithë e din që shoku koli nuk i droj. A shkojmë lartë magazit ashi? Po. Shikojmë konkretisht një gjerë të në të haroni, ha? Ha, mati! Shajka mu! Ha, kuj kësë! Ha, lidi. S'keni që thoni, gjerdanet të mrekullushme. Po, bo, sa do t'i shkonte një nga këta agathis tuaj. A thua? O, kuj kuqi me fustan të bardh, kreve vepër. Qarra taj madhje. Kje shiet holzami. Kështu thonë të gjitha shiqet për mua. O, po lari shiqet se nuk rrezikojmë planin këtu për të kënaqur oreksit e gravet dhe shokët. Po në përfundin e tremujore kemi artilerin e rënda shokokoli. Kush pyet për këto xhingla? Pyesin. Gjena, do t'i shkonte shumë një nga këta agathis tuaj. E mënziri se të mbeti mendja të xhinglit. Ja kishe mendja. Edhe dëgjo këtu. Urdhro. Herë tjetër mos më thuaj se nuk të bëj asnjë lëshim. Jo, po nuk pranoj unë. Po do ta pim tani një gotë birr. Po e ke kafe si u bë birr. Birr. Birë me brëzohë se në lodhi me që aty kështu i rveturën. S'ke faj zami, t'japim gisin a mirdorën. Hajt t'apim shpetë se va t'i vonë. Po si? Po e dredh bishtin, Vaskë! Kush unë? Jo ti jo, peshku. Qje një ti me që... Po gjës të shpëton pa farë? Qës të shpëtonim i qëtë? Ndeza unë se po pëshim i rimaga shë kokoli. Bravo! U ta shkam bërë shpenzime për të fshirë pluhurat dhe mbeturinat. Kështu nuk esë! Askush nuk e prishtë e si. Askush nuk e prishtë e ati së personal. Mos më detyroni se di çfarë do bëni ditë apo jo. Çfarë do na bëni shumë? Do të bëra atë që ka për njëri. Do të bëj sigurisht atë, çfarë do të bëj? Kyçja. Pasi. Shumë zhun për asgjë. Po ne gjatë shoqëje atë? Jo, më kujtuan një komedi e Shakespeare-it. Çu i Shakespeare-it kursim në energjisë elektrike. Në kohën e tij ishte zbuluar elektriciteti. Sa ty të kjo s'ka kurent? Jo, ndër prej. Po si na iku kështu pa pritur? Se di. Të rrisht elektricis. Nuk të vjen si era peshk. Nuk më vjen. I pas këtë zela tërë. Nuk ndjeni mirë shoku koli? Ne jam qasi pa qef. Ua qasi pa qef thot, po juve ju digjet balli si furt. Kur le të digjet? Tavat nuk që kam pjekur në te? Jafton të jetë si puna mirë.
Shton gjirot. Ecin, shtohen. Gjirot? Gjirot Vaska i di më mirë, shoku Koli. Bravo i qoftë. Të mbledhim kolektivin e ta përgjithsojmë shembullin e Vaskës. Po si ecim me ritme kaq shpejta Vaska? Fare thjesht. Me cejake, me vonesa në punë, me sorollati, me gjiro në përfazar, shoku Koli. Shkajtja Vjolca, unë të pjus për planin e gjiro, se nuk të pjus për gjirot e bazarit. Ku është Vaska? Po, base në gjiro në pazar, shoku Koli, plotëson kilometrajin. Ta shtu, ha? Po. Mos të ketë me rakse dhe unë do t'i nxjerë tabel në ndalim qarkullimit. Dega e planit? Vaskën duaj, është aty? Këtu jem. Hajde këtu. Si, o dërë, për të kju ishe nësë. Këtu që në ti? Këtu jem. Që në gjerë që përna përni? Qëfar përni? Lëshimin! Nuk bejo këtu. Se cili të përgjigjet për punë që përni. Si, o dërë, unë për të mirë jam nisër. Si që nga për të mirë, Vaskë të do të shkuam. Dëgjova, shokun Koli, që... Mua? Po, ju dëgjova juve, kur i thati ishes. Që pun ka ishem, pra në gabimi dhe pik. Mire, pra në. Me gjithë unë siguresat për të mirë i kam hequr. Ti paske hequr siguresat? Unë jo që. E më shokja Vjolca. Ku ke qenë sot i Vaskë? Urdra? Ku ke qenë sot? E di, shoku Koli. Do a falë shokja Vjolca, po... Jo, s'ka gjë, më mirë si jarojnë gjerat këtu ku jemi. Shkoni, shkoni se mere mund me këta. Kërkon të fshiesh pas autoritetit. Misha, Misha, po kërko këtë ti Misha. Misha, tash. Unë atje kam Misha, tash. Unë atje kam qesh. Ku është aty që është atje? Për ju më dërguat që këkoli ju më dërguat. Misha, se të mletë kolektivit do marë masterën për tyja. Këtëm shumë të shi. Misha, prjesht, prjesht. Ku ishan? Për ju më thatë. Po të më vëlla. Mirë fute më të shi. Misha, ku ishë, ku ishë? Unë ishë atje ku më dërguat ju. Prat problemi që këkoli. Ulla zërim. Ja, ullim zërim, po prat problemi një shama. Duhet këtë edhe ndoj propozim tjetra, dhe. Pa Gjanak më tha se kandidatura kryesore i një. Ashtu? Po. Shiko Vaskë se po të besoj të të shumë, a? A i më tha që edhe shoku Sali vetëm për ju kishë falë. Shumë tha Pa Gjanak? Po s'kapset mos flasë shoku Sali, ne kemi ka kjetë kom qi, edhe shkojmë si vëlezër. Po se ka mund të dushti, Tudor? Mirë, mirë, Vaskë, po shko ta një dhe shtroj punës, e mos bëjt lartë e poshtë. Kamera këmë. Që e vidi që në shime zbaju. Mirë, papse. Ka një ma i vartë të cingaj. Urdo. Nama, pritë. Po mbaj? Shumë shumë kohëll, papë dritanë se me nërjush, e me perri pëllëcet këtu. Ka që pëllëcet? Ja që s'kemi plasur. E, fjallë avjenë se zjenë gjosë e ta shumë. Duhet rrujtë u shëndje di ishe, se nuk e përkasim vetë vetës. Ashtu ush, dhe gruas, në kalamojve. E dhe shëngjerish? Ashtu shumë kohëll i dieta jo, se pashë e këni, s'kemi gjenë të rëzi. You may rest a little. Well, well, but if you are tired, you may rest a little. If you are tired, you may rest a little. Pra, në qofë se je i lodhur, mund të pushosh pak. O, sa mirë. U shua në mësime, lekë jo anglishtja e ka dëpsuar farë. Urdroni meni. Faleminderit, Agathi. Bersani, një fik, lutem. S'ke që i bënë me Agathi. Edhe arti ju në rezikon të mbetet matematik. I për ne kemi adhe halin e vajzës. Urdroni, profesor Meri. Sa ti gjejmë një punë për shtachme?
E po tani edhe ne do bëjmë diçka për ju, profesor. I faleminderit. Faleminderit. Persani, merret keqën mami? Nuk e do. Merre, haje se i do pësuar. Nuk e do. Po mendja shnosh në trup të shnosh, ka thënë babaj. Merret. Këte? Merret dhe këte. A i është. Edhe zilës tani i bje me me autoritet. Erdha, erdha u! Vajzdojmë. If you are tired, you may rest a little. If you are tired, you may rest a little. Shqitë të më posre do të meren si pas regullove. Po kush të tha të shkelish regullat, Koli? Në vend që të marrësh një vajzë që se një, merë vajzën e profesorit. Lëshime të tila grua nuk mund të bëhe, si do mos tani që po bëhem drejtor. Po do t'a bësh, do t'a bësh për hatë gjithim, do t'a bësh. Mos, mos se këti këntor. Do t'a bësh? A këti, bisedime nga pozitat e forcës nuk mund s'vilo. Do t'a bësh apo s'da t'a bësh? Nuk e bëj dot, moj grua. Nuk e bëndot. Nuk e bëj dot. Mira t'i lego. Që në mërë bësh? Ta të regoj unë tani. A këti! Agathi, pejzazh më të bukur se këtes nuk më kanë zënë sy. Po ka shi artistike, i mështu. Vete vete franca, nuk është fare, elastik, nuk është urna. Faleminderit. Mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm. Si jeni? Faleminderit. E profesor, shtot gjalim, mëson apo jo? Mirë, mirë. Shkëlqyer, Koli, flet më mirë se një diplomat. Edhe ju mos u bëni merak se unë tani do të bëj diçka për vajzën tuaj. Faleminderit shumë, Koli. Faleminderit shumë. Urdhëroni merrni portokallin. Ulu, profesor. Agathi, faleminderit shumë, por portokalli më smodhoj në nuk i ham sepse na bën reaksion. Ku qesh? Më kujtua. Çfarë të kujtua me? Po në këtë rast të sigurt të thërresin përpara se të mbrojnë kulin. Fli më gjumë se do shkojmë punë nesër pa. Edhe po të më thërresin do të them faleminderit, po ka edhe më zot nga unë. Po ngjeshin tjetër pastaj. Më kanë propozuar vetëm mua po fli gjumë. Po në qofë se i kanë propozuar edhe vjollëcës? Vjollëcës? Po? Shtu kujtua vjollëca të ashtë në mes natës të mëj. Më kujtua se ti vetë më ke thënë që ajo është mjaftë e zonja dhe mjaftë e pregatitur. Po, është mjaftë e zonja, mjaftë e pregatitur. Bile me pregatitur nga unë. Po në qofë se bëhet ajo drejturish? Po edhe bëhet. Po ti? Unë ati ku jam. Në drejtër? Po. Kur, Koli? Po shtë bëjmë një gati. Të pranosh. Po mirë, moj mirë, po. E kam qasi të vështirë të pranoj. Do pranosh për hatrin tim, do pranosh, Koli. E mirë të mirë, për hatrin të do pranoj, po fli gjumë tani se vajtivon. E shfar do t'i thuash? Ju falemdej për besimin, do mundohem t'a justifikoj. Të keqe në gati. Ju lutem shok më shpejt, më shpejt. Ja, sa të maroj kjo shoku? Prisë një minutë të tërë, se kam gjithë këto këtu për farë. Po kemi të minë së mua e të bëjtë. Ki shumë të drejtë me gjanë, ki shumë të drejtë. Andet, shëndet piqiruk. Shëndet piqiruk. Ore shoku, a ka mundësi të shosh dhe këto orë se mbetet hatri? Mas ma prish. Me gjithë shef po i kam duar të zënë. Po hëndë edhe shkërëtë se mbetet këtu të rritën. Të mbetet një qadë. Mos. Shmë bërë mërë. Shtë bërë. Shmë bërë. Harrova përse dhe shëtë fysë. Një qadë. Kërti, aprisme. Falë një minutë. Moza, moza u bëvon, do t'alim pra pazite. Ja, do t'vazhdojmë edhe ca. Po t'vazhdoj gjithë ditë të kërë besh? Po do t'vazhdojmë edhe në... Me urdhërë? Jo, me inisiativë. Nga vash më shok se nga vrave, këtu është rrave grave. Edhe unë qatër grash dhe plej më shokje. Shok qytetar, kaloni nga rrave burave. Mirë, te është rrave burave. Qatër grash është e ju burash. Më falë. Ma thuje pak lutëm këtë një qitë. Pa një gjithë da të jeshtë lekshën ti? Pa një minut. Ik me që se kam punë. Ke punë, po kam 2 orë që mbaj kolonët atë të mos pijen. Sa herë që vim më huton, ja 1 minutë i lutem. Hajde atë të mos huto ashtu. Dgjoj, mos më përmend takime në orar të punës. Po çfarë orar të punës tani je jashtë orarit? Miri tani se takojmë pas dite. O shoqë kam mos i vim në shkollë. Miçe, miçe. Urdhëro, 1 minutë i lutem, 1 minutë shoqë, 1 minutë. Ua, prap ky. Po më thirrë shitje. Dgjoj, pas dite nuk vi dot se kam takime banor të lagjës. Shkojmë bash. Se vëllon kam takime shqiptarën e lagjës shoqen Moza. Harrova qemi në një lagje. E po mos marrosh dhe mund një ditë. Po ikër shok se nuk haron shqitja. Është çështje jetë të denosh. Po si? Dega katërt. Dilni se po i kërkoj të gjitha degët me radhë. Edhe më thanë se është aty të kju. Kush? Shqitja pra që në nëzhu faqen. Po ati unë, Monda apo Moza. I thoni të viktu. Kusha mund, që të ben trupë. Si të më njeni,
A zërë të mirë. Koli, kola jam. Edhe mësoni të njëjnë njerëzit në zërë. Isole? Po, shokë, koli. Ke globalin, ke dhe zërat e veçantë. Hidu njësë. Po ja mirë është globalin. Qka e është ojtja që vetan kohet komitet e ekzekutiv? Po globalin mirë e kemi shokë, koli, po s'kemi zërat e veçantë në regull. Të narroj globalin pa pak rëndësi ka për zërat veçantë. Po për i gjë më hamer aku. Nga i mori këto të dhe me kjo shqitëse. Dikush e ka dhenë këtu nga ne. Iq mos taj me raku shok koli, unë ja kam dhenë. Si? Ti ta kesh bërte? Po. Jo, jo, së është e mundur. Nuk ka mundësi ta kesh bërte këtë. Ska mundësi, thot. Po unë ja kam dhenë me dorën ti me shok koli, u thoni ska mundësi. Me gjithë mende ke? Po. Pse më bërë këtë, më shokja vjullëca? Ta një gjithet më bërësh këtë që jam edhe në prakë të... Të pensionit? Më vjen ke shoku koli, po ju jeni jako ma i ri, sa do të punoni, o hu... Kush po pjot për pensionit, po pse më bërë këtë? Shokja vjullëca në telefon, komiteti partis. Një minutë erë da ju thua jeta. Kështu shoku koli, shokja moza nuk është një shqitëse, po është përfajsuse konsumatorve. Ishe! Ishe! Urdroni shumë koli, që fardoni? Dru! Ka një ajme të tërë, po patroni të tërë në drejtojë. Po ti që farbër këtu ti? Po pastroj. Kush të tatë pastroj zyrën e drejtojët? As kush? Si, kështu me iniciativën të në po e bërë këta? Po zyra është e mbyllur. E po fashta pastroj që kur të vi drejtojë rritë e gjitë parë. Si? Do me thëmë ti shokja ishe e ditë ke mirë që do të vijë drejtori i rikës. O, do të vijë si do të vijë. Ashtu, ha? Shpate. Ishe, ke filluar të merësh me thashe teme? Qyqa, shto në këshu shoku koli, e ku kam kohën të merë me thashe teme? Po ti që fërë bëndu? Me thamë të fikë e zyra ju e shoku në drejtor. Si kemë? Moza, në vimë. Moza? Moza. Dhe me thënë ti që nga moza. Urdro ullu, shokja moza. Dhe me vjen shumë kej që të gjoj nga të tjerët, nga tresa që bëndi. S'kam bërë nga tresu. Pse, pak të duket ajo që ke dërë? Fol, fol, tu duhet flasësh pa tjetër. Po nuk kam bërë gjithë madhe, më shoku koli. Mbylla dyqanin 5 minuta për para. Pas ke mbyllur edhe dyqanin para orarit, për të vajtura tje. Fol, fol, mas më pësi kryesore në motu. Po nuk e kam bërë e tjetër të betoar. Kishin ardhur kushtarë të ri të Korçës, dhe unë mora një dhe e mbajta për Samiun. Ja vetë po zbanaput. Po. Doni ta hedhishin edhe me fustan Samiun. Po jo Samiun, nuk vjen Samiun. Më falni për motrën e Samiut. Kaq. Kaq. Të tjerat i mam fshehur. Pa kokë të mamit në mbaj gjefshehur. Ta dija që do bëj kaq e madhe shoku koli nuk e kisha bër. Ju betohem. Të thyesh disiplinën. Të bësh allish derishe që nga e vogël. Ke edhe kurajun, ke edhe zërin pastaj. Çfarë zërin ku kam zonë? Pa prandaj moqë nga kori se më dhenë, asë nuk e, asë vesh, hikësa! Qaj ti qaj se të bëj unë të këndosh nesëri. Shoku koli... E të presu. Qa të duash më bëj? Vete për të kënduar mos më bërmoa. Zdi unë, nuk kam a bërë fare nga ato qëra. Pi vezë sonde, se të vjen zërë. Funizim. Jam në tretari. Jam në... O si? Mos më tërprisio, lutem. Se... Edhe i vendarit për shpirën e punës bërën në fund-fundit. O si? Po
Por ka raste që edhe vet i vendaret. Ska dhe se të mastiqe që mblaqishe që ditë në titës. Shoku në drejtor. Ko shfolje ty? Qam qakiz jo mastiq. O shta korigjoni du tem. Me imre shoku koli, ta marim vesh dhe ne kush ka gabuar. Klas të parim pa hyrë në olëcira. Nuk do të rrim tutës gjatimi tashi se kemi dhe pun tjera. Kjo mbledhje ka karakter operativ. Mos t'i shom me sy ato pusulla që më vini në për vitrinat. Kthehem si shpejti. Jam në ambulanc. Jam tek fëmia. Mirë që nuk na shkruani, jam edhe me lejen e lindjes. Shoku Koli, s'doni ta jepni as lejen e lindjes. Të kuptoje më shoqe se nuk jemi kundër lindjeve ne këtu. Se ç'na bëret ti ne? Po jemi kundër atyre pusullave që na vinin në për vitrina si defter të hallaxhinjve. Kthej pas 5 minutash. Se dhe frap. Avulloni. Vini di shëndet dyqanit. Po si? Na bëni proçkën pasaj, si që bërja e shoqa juaj. Pa qo ti moza? Qo? Ty se i turp kur e bërë e proçkën të arka të ashti. Ska pësit më vitur. Qëne ti? Po unë që e moza. Pa qo ti? Ti më the që e moza? Edhe unë moza. Po pëse ty moza që nge ndër mariju? Edhe unë moza jam. A i edhe ti? Po. Edhe unë, moza jam. Pa edhe unë, moza që e më shoku kohë. A edhe ti? Po pëse shtoni ju që nga mushu ndër marija plot me moza? Shoku Sani ju kërkon telefon. Alo? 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 Ka pip? Paska. E paska mbyll? Si të tha ty? A i më tha që të vi këtu? Këtu në telefon apo në zyrë? Aja. Këta se mora vesh njërë. Po si ishte këtu? Shumë i përzemërt. Ullu paska, ullu. Shumë i përzemërt. Dhe jam i bindur 100% që me siguri për emrimin të... Ullu mërë paska, ullu. Ma e... Dhe urime, shëpë drejtor. Urime. Kam kaq vjetës vëndës. Se si më duke tani që po bëhen drejtor? Shumë është në fillim, po. Dhe mësojnë i dhe ju, avash, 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 avash. Si tu, avash, ti shkoj në zyrë, apo kur të vijin darë kështë? Jo, në zyrë, në zyrë, në zyrë, se është dhe rasti. Dhe me të të marrë me që në të shkoj. Lemruaj, meqë. Meqë! Leri muabetet edhe hajde shpejt që të shkojmë komitet. Edhe me këpën muabet, pa? Kushe shkëm? Me atë që ta bëri gjakun uj. Kushe shkëm? Kjo është ajo, moza e vërtet. Ajo është? Ajo është? Edhe meqëja, më falë se nuk e kam dhe zakon kështu të flasë pra pa krave, po më vjen shumë i natë që meqëja pikrish me atë që ta bëri gjakun uj e ka rëgulluar në një farë të iqë. Sa bërë, ma që në pëse ka felet? Më falë. Hajde. Mirash që si drejtor, Shoku Koli. Shoku Koli, ju lutem një firmë. S'kam kohë tani pastaj kur të rrem. Një kërkesë të kenë Shoku Koli për këpucë grash, ja standard. Çe kërkesa ja standardit i bëjmë prodhimit ne? Po. Ha këm grash me numër 33 gjys Shoku Koli. Ha dhe këm grash me numër 40. Çam toq po na bëni më rezerv. Pse më këmte grave do merrem edhe tani? Po, jo ja standardit brenda standardit. Ju lutem Shoku Koli se nuk pret puna. Mos na bëni nga këto numra. Ec. Shoku Koli. Shoku Koli. O Shoku Koli. A marë vasë, se dhe ti më duesh tani. Hamaj, pusjesha nr. 5, ku ikon në drejtori? Ta kësha thënë sa mi apo jo? Jo, ta kësha thënë apo jo? A pra? Mori funda e punë, u për drejtore, zhjirë në komitet. Jo, re. Për kokën time? O, bo, bo, mua ndo ma marë i shpjetin pare. Sikur nuk më ka me sytë mirë. Lepo, ma kështë në zjerë e mëri në mledhi dhe në shqitëse që veç po së më ranë ndorë, pa. Mërbo, i duhet gjetër i laqë i koli që të afrojnë. Do pësojnë qikë se nuk po të nëzëmë asdera. Mirë, thotë përti, që trashur ka shumë, që trashur? E, pse ne? Do ju në baletin e operës asik? Apo baletin e operës, nuk është keq, nuk është? Më randër me ndishka. Si tu, si mas më duket më sëndje? Jore, si mas, moj, si po shumë i me, kurma, shumë i po. Kurma, si që ke emrin, ashtu jem. O, lëri këto komplimente, Toni. Shiko, këto qëlim do të heqish më një. Më njën ishte, e ka ndarë shoqja Landa. Landa? Për kë? Nuk e di. E, mirë, mirë, do t'i thua shoqja Landa që këtë qëllim të mos e qoj gjikundi. Urdhër kategorik i drejtorit, pik mbaroj. Shoku Sami, drejtori? Drejtori në telefon. Drejtori? Drejtori. A i duhet jetë. Bobo, më i guzëri nga emocionet. Na, i thua që nuk jam këtu. A shpit. Më pritë. Alo, shoku drejtor, Vaska jam, Vaska, Vaska. Po cilin drejtor mërë Vaska, se nesë kolektiv zingja? Shoku Koli, po, unë një nga zeri.
E di se i bërë shokët për qeshur. Pas ka thonë këto, e gjenë shokën Koli edhe me nuhatje. E, paske, sot, të mungon nuhatja. Si ka mësi mështë të kesh marrëve se shokën Koli ka ikur? Na, ma, vaske, ma. O, ma, po. I thuaj për cigare. Ja, tani. Kështë e ka në këto puna, vaske? E di shketi, nëzirat paket pingujet cigare se në uqafin, da. Qenë kanë barua shokën saj mirë, të betohen. Si? Se janë baruar. Mirë, Vaske, mirë. Dzirë ma sa mi unë telefon t'lutër. Urdra? Mirë, na foli. Nuk është këtu urdhuaj. Nuk është tu, thot. Shuk është mi. Unë, shukës e njëri fash. Hurmaja, hurmaja. Duaj sa mi unë të nëzirë artillerin e rëndë. Artillerin e rëndë? Apo mos ndërprisi ma shukë t'lutër. Shukës e mirë, po, ne kemi urdhë të mos nëzirin për para 3 mujorit. Për qëllimat kemë biseduar me Shonin Landa, këto të dhe Samiu. Po, po. Hiq mos kini merak, do t'ja themu. Dishka ka ndodur, Vask. Ika unë, më keni të konfesionet. Kua qoni malë? Se nuk silni malëra që ju duhem blerëzve. Nga këto malëra kemi dhe përpizishaj në arshë. E, de, ka kush meret me atë punë? O, ila që rauba, shradio të bashkë. Në më i ti. Në regull, falem dhe. Për gjejse. Ti dhe urdhër të kthejnë konfekcionit? Po unë, sepse nuk më keni sjell atë malë që kemi kërkuar. E, po nuk kam faqe prodhimi, nuk i zbaton kontratët. Sa mi lëre prodhimin. Kryi detyrën tënde ti si mercelog, pa... A, ha, mëj, ha. Pastaj, pse më keni sjell 4 radio mangu tipi liria? Që po unë përrejsh ti, më shoqe? A jam paguar? Jam paguar, në regull. Le që radiot nuk i mbuloj unë njerë. E, po furnitor jam tha që i keni kërkuar ju. E, i thuaj furnitores, po nuk i kërkova për të tjerët, po për shtëpin time, kështu. Po mirë, janë nga një në gjdo dhomë. Po një ku vajti? Harove banjon, moza. Banjon, ne? Ta të regojon ty banjon, tek shoku Koli. Pst, pst. Më vjen keq, po. Pse? Shoku Koli ka ikur me shërbim. Presum, deri sa të kthehet Koli. Tu një tjeta. Edhe ti, banjonja, do të shihim. Prandaj, nuk e di me gja sot, moza? Prandaj, dhe ku e gjeti sot që këshim lënd të takoheshim? Gara ga filere se e prisha fare sot. U ndodhe dhe tani para mbledhjes komitetit. Edhe tërë punë ma prisha jo drejt bacho. Po të mos isha këtyra tje me siguri do t'i kisha kapur pa ikur shok të komisionit. Se mos do t'ju prisni një uva ata? Pa harruat ju që po shkonit në një rrët tjetër? Nuk harruat ma gati, jo. Po në agonoj, bacho gjiu. Dhe tani hum besh preset fare. Jo më shpresa që kam humëru se kam letrën për atë punë, po. Po, në të këthyëri bëm një vizit babaj të shokut Salia atje në fshatë. A i shkruat i një letrë të birit dhe më duket se i ka shkruat unë edhe për mua. Po ngejle gjithë kohën duke qeshur marë bërësaj. Si kur nuk bërë mësimet, por shetë në një komedi. E qëpa ka mua mama të më bëm fizika për të qeshur? Po fizika nuk mbaj mënë në një herë të ketë shkaktuar të qeshur e bërësaj. Po kanë ndryshuar kora tani. Ka ndryshuar e s'ka ndryshuar, bëjmë si me se ngellit gjithkohën me fizike ndorë. Los me t'pisha. Mami, bërin një shtyrë partizani! T'ja qoj bërsan i letrën, shoku të salim. Qa nevoj, ja qoj më zdak. Ku nuk më thaj ku ke letrën ti? Gjepin e pantalona shërbimit. Gjepin e pantalonave? Kur t'i lava ato? Si. Ta një dajku zogu nga duart. Ku i ke? Në tel. Qoj, gazo! Gol! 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 Më pa bëj gol për vete këtu. 1-0 marrë për Partizanin. Ti voj keqen mami, u lutesh në situatë. Urdhër, shikoj. Po të paktën shikojmë se çfarë ka shkruar. E çe do të ta shikosh? Burokrat. Or, drejtor duhet jetë? O, grua.
Me sa shoh unë, çdo gjë ka marrë fund. Si drejtore në drejtor, të dyja një lloj mbarojnë. Me orë. Zef, din që kështë se vjëtësën? Ka shkuar deri në ministri, Landa. Që punë kishtë në ministri e? Por një problem me ta. Qëfar problemi? Me sa duket punë e mërimi. Po vasa ku është? Vasën e keni të izure drejtorit, bashkë me Samion. Që? Po ja bëjnë gati, shokolli. Unë e bëngur marit a gjinë e hakali. Follët gjë, shokolli? Jo, jo. Unë shkoj me shërbim, ajo thurë plane. Urdo? Po iko, Zef. Ikë për kokët edhe se s'ta kam gjenë edhe ty të shti. Sami. Mos të visi kur ke krimë. Po në njështë punojmë të shi të lutem. Sami. Mos bëj sikur s'kupton. Me sa ma pret mua, Shokokoli e ka fjalën gjetk, e ka fjalën tek argjimet që po bëjmë për zyrën e drejtorit. Edhe do t'i paguaj një për një. Të njoftojmë llogarinë, Shokokoli? Me njëherë. Kurdra. Çpati, pse u pre? Pip, kishte pip? Kishte po u pre. Do t'jetë skarë sot telefonin. Ti e sol. Këtë dhe qilimin bashkë. Po e zgjodhim bashkë, ama. Që është kjo qilim? Këtë qilim, Shokokoli, e kishin hequr me njanë për pajin e një vajzit. Pajin e një vajzit? Mm-hmm. Për të kënaqur shihet mikroborgjeze të ndonjërit. Të ndonjërës? Të ndonjërës, ma kanë. Aq më keq të ndonjë punoj si tregtis. Por ne nuk lejuam, Shokokoli. Asum të tregoj! Që kjo qëllim të shkelet nga këmbët e një paje vajze. Do me thanë, e një vajze paje, por e fëzodhëm këtu, në zyrën të uaj. Zyrën e kam atjev. Jo, Shokokoli. E keni këtu? Sëmi. Se pas ka marrë vesh për këtë. Shiko, nuk lejoj të mereni me thashe teme në zyrën e drejtorit. Mërë vesh apo jo? Urdërami. Na fali, Shokokoli, po. Ne nuk e dinim që ju... Qëfar nuk dinit ju? Ai miku i Gjerdanit. Shokokoli, po ta dinim që ju nuk e dinit. Qëfar? Mua miku i Gjerdanit. Dorë? Ka marrë fund. Ja, me tini. E sigurt? Ua. Po ma tha Bajanaku? Gjanaku. Unë mora vesh për para te. Ma tha i miku i Gjerdanit. Ma tha Bajanaku, ma ta ka marrë fund e punë. E shuve? Po. Qiko, mos o merni me këto, se janë vogëlsira. Sepse në fakt lajmi zyrtare mori vesh e para ishjen. Kush? Ishe, Shokokoli, thyrën li pos besuar. Ishe! Jo, jo, këtu kemi instaluar zile për t'i kursyur juve kohën. E financës, e planin. E ishe, u lodhe? Ja. E administratës, e kuadrë. Ishe, ku e ka? Këtu. Këtu t'kaloj. Mire, ka drejtori. Ti androjmë. Si shduket nga ka thyrë Shokokoli. Po qëre, Shokokoli? Kjo është zhja drejtorit. Drejtori s'kara, koma. Zdim gjë. Pyse t'i pa. Jo, jo, hirë t'i pa. Dikjo, mo, hirë t'i pa. O, ishja. E dhe t'y t'lemon ishe? Brazilia, pra. A t'i shke t'i pa. O, e t'lom. Ja, me po ju. E ishe. T'u fësi shoku koll? Shht, shoku drejtor. Ska nevoj, sami. Do t'o marim vesh. Do n'a fëshisht t'i shokja ishe, po më vonë. Ku që ka t'zarë fitim? Jeta. Thire t'vi këtu. Esh me raport. Me raport? Po. Që tani e gjeti t'marë raport ajo? E, ku t'u pëtë së mundi, është ku kërë? T'kuptojme, më shokje, nuk kemi kundër së mundi vene këtu. Po t'na kishte njoftuar. Ku t'i gjerë? Mirë, mirë, shko. Ta shtrojmë që limi, shoku drejtor. Ta shtroni, e po si. Ndryshe është ta shtrosh në dhomë në një nuse, ndryshe në zyrën e një drejtori që është prone për bashkët. Palerin, lerin. Qëpa? Sa raport mori jeta? O, mos e di ishe. Ta pjusë? Ta shkëm. Ishe! Ishe! O, ishe! Ishe! Shoku drejtor, një 10-15. Dit? Jo, vetë, janë mbledhur në koridor. Me siguri prej zileve. Vazhdoni punën, u thoj se po provojmë aparaturën e re. Mirë. Moza! Moza!
Mo! Moza! Miqe, qëfar kemo? Moza? Pan pisko pa këtu mu? Ja të pisko. Oh, si qenë kam nëndër? Ua, që janë këto paragjykime, Miqe? Paragjykime? Janë kusurët e uniformitetit tuaj, Moza. Pse? Pa shikoj e të vajzën atje? Me atë tipin e çuditshëm që vjen të qanit tanë. Po, po, po. Nuk të ngjan ty ajo? Tamam si unë. E po të shkon natyrë. Prandaj pisi ti Moza, Moza. Po thash. Ç'ne thash me atë? Ti dëgjova që nga lart. Iku mendja. Ja, ja, këtë. Ja. E pas kemi të fort. Stek. Biftek. Babi, unë do ne mapë të zë. Aha, ragu, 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 bu, bu, frik, frikase, frikase. Pa e qëfar të marrë të marrë të kërriken? Po, më falni. Një falem dhe. Gjilu. Mirë, në regu? Dy bira, dy kotoleta. Mirë? Dy bira, dy kotoleta. Si? Më falni. Kotoleta të sa po më baruat? Do një tjetë. Si më baruat kotoleta? Një minut, falni minut. Moza, qëfar të marrë bira, si thua? Marrë biftek? Mirë, marrë biftek. E një. Një. Dy vizat gjata dhe një të shkurtër në sjellë. Po si dy vizat? Dy biftek zgarste. Po bifteket vonohen pak se siç e dini janë të qasta. Dy sallata, dy sallata. Po si don? Të përzierë me ullinë, gogozhare apo jeshile? Jeshile. Jeshile. Tjetër? Edhe një posjeshë tani në fund. Pse me buzëqishje do të na qerasësh më ti? Pse shqetësohesh ti? Po këtu nga dollëm këtu. Kosto vete vonja. Femër e këtë shkret. Gëzuar, mirë. Gëzuar, moza. Dhe në dasë më në toni, dashur. Se mori me më në farej. Vjëllim fare një, kërë në zori përë nësë mund të me në dante. Rini, rini. Jo, pse u qua? E shikon, moza. U bëmë për të nëderuar vëndin. Po. Po, po, po. Ja, rrisë tu, kolla puqë i kyshë. Po, u rëni. Po, e falem dhe. U plakëm. U plakëm, asu martuam. Mos, qanë dhe kollit. Në kam arru në sotë. Se ati i kështë e fëtër pullit? Në të mirë. Nisër me që. Kom qia? I kënë atë në mirë. E të më kemi ta katë në të eci ma shu. Ah, këto këtë vdikja, vdikja. Pupu këto këtë që krepë. U, që ke ftofur të keqenë nëna, pas ka zënë gripit të keqenë. Da ka zënë dashuria, mojnën. Tu qenë gëdi? Po, këtu jam. Të shkuara se më thanë që ke qenë me raport. Falem deri, po, kam qenë pak pa qef. Në, po, që kemi? Hiq. Hiq? Hiq. Si hiq? Po, hiq. Hiq, hiq fare? Hiq fare. U harova, Shoko Koli. Kur isha me raport, kanë si e një zarfë tu. Po, si po e futa, më tani e kishë. Ja, s'pas kemi gjefarë. A shiko, kukër. Tu e në, Shoko Koli, po. A shiko, mos e shte këta zarfë tu. Jo, ishte zarfë i veçantë, jo. Po, s'do më dhe një veçantë. A, shikoj ka zartë të ti, hajtë. Shoku Koli, urdo! Desha për bisedoja me ju. Gjisni, se po ju të gjoj. Ska di, Shoku Koli. Baru një pun dhe bisedojnë pastaj në zyrën të uaj. Shokja Vionca, prisë e lutëm që edo. Po të gjesh ma bjerë në zyrë. Ku do bisedojnë? Në zyrën ku jam të njebo? Sigurisht që në zyrën të uaj, Shoku Koli. Urdo. Ishe, hape ullë. Më falë, Shoku Koli. Të më falë, Shoku Koli. Po më duket se po ja krini shumë bishtin ati vasës. Qa në do bishtat ju një gjitë e punojnës vetat në mahtratë të shokja vjullësa?
sikur jemi majmun cirkune. Shokukoli. Të lutem shumë, nuk jemi krerë nesh punuesish. Jemi drejtues ndërmarrje. Nuk jemi për të krerur bishtat e njerëzve. E po gjë ndërmarrje po zinga thashë themet e Vaskës se ju do të bëheni drejtor. Po ju nuk e dini që unë. Çfarë? Nëse ta mbyllim këtë muhabet se do më merrni për tashë them. Kur të bëhet zyrtarisht le ta marrin vesh të gjithë. E gjeta Shokukoli. Ishte ngatruar me shkresat e komunales, urdhroni. Habe, habe, habe. Ta marri dhe shemrimi tim zyrtar, shoqja Vjolca. Një firmë, Shokukoli. Që firmë, Lumat? Unë u doja ti thua firmë. Me se? Si ariqi. Erdi? Më baje vetën, Shoku drejtor. Ua kam thënë, fillimi është sa i vështirë. Shokukoli. Elmar. Kini, nga gëzimi. Gëzimi ma, shikoje! Do t'i shkoj drejt e në zyrë shoku Salje, do t'i them. Na dërgoni drejtor, jo bileta sporti. Hej, pike zez, edhe futbolin duhet më tani. Shokoli, unë mendoj që mos shkoni sot e kështë Salje. Se? Nuk e ti mirë, po me të gjuar e kam. Qëfar ke të gjuar ti? Bajanaku më tha. Se Shoku Sali nuk është më zëvëndës kuretar. Si? Nuk është më zëvëndës kuretar, Shoku Sali, thash. Shoku, koni! Shoku! Alo, urgjensa? Psikiatrinë, lutë. Erdhë. Ah, më shoku koli. Mërë nuk më thesin erdhë, të me të verdhë. Të vezës? Që të vezës, më. A ju bësi si lule kungulli, kur i thashi shoku Sali nuk është më zëvëndës kuretar, se e kanë emëruar zëvëndës minister. The gjeva s'ka? Erdhë goja, shoku doktor. Doktor? Kam kërkuar në telefon? Jo, ne jemi në komisioni garave dhe i kemi ardhur të shohim sinin ato pika. Nëse na erdhët. Agron Molla. Kryetari i komisionit të rrethit ton. Kolikola. Kryetari i komisionit të rrethit këtu. Gëzoni shumë, bashkim dar anta. Kolikola kryetar. Po çu flet anta. Kolikola kryetar. Dhe u drejveri anta. Kolikola kryetar. Kolikola kryetar. Ja. E mora vesh jam kryetar. Shumë kam gjerë. Kur jenë cëmurin? I cëmurin? E keni gabim? Nuk ka cëmur këtu. A është detyrim në të isë kjo? Po. Në lemuar për një cëmur me emrin Koli Kola. A jo, duhet të kënë lemuruar për balë në të isë, për balë Koli Kolës. Jo, ma adresa është e sakt, më shak? Adresa mund tjetë e sakt, po. Edhe ju të urgjensës më falë, po. Gjeko e mbyllin telefonin nga njërë më përpara. Vëreti me vënd kjo e shokut vasë. Në basë nuk dini gjë dhe i smurje është brëndë. Mos e dim ne kusht të di, të lutem të shikë. Të lutem që në shikëson shokut në kolit, të lutem, mirë pavshë. Ja, erdha gru, edhe pak në kam vetë.
nuk është zilja jonë, jo. Bie te Koli. Koli, bie? Hape, Gati, hape. Nuk e hap, dot. Pse më i qaka është prishur brava? Nuk është prishur brava, po jam e zërë. Nuk ta them dot që këtu. Mirë dhe mirë se të mora vesh. Ku ke kapelin? Kam harruar në zyrë drejtorit. E po edhe të lashe do t'i kesh më të mëlaje ta Nikoli. Do bësh banjo apo do hash ma parë? Nuk më hajt, jam i lodur. Nuk mbi e mirë. E ke nga gëzimi e mërimit, Koli. Po do t'kaloj sa po t'bësh dushin? Kam bërë një dush sonë të unë që të mbëj mënë sa t'jem gjallë. Po më habit, Koli, se ti ke frikë të bësh banjo jashtë se mos ftohesh. E po duhet bësh një dush si e i që bërë unë sonë të ndërmarje. Pasta e mirë veç, ftohesh apo ngrohesh? Gati, greu se t'u pëvon për t'pun. Koli vër kasketin, mos dil kokë zbuluar, e? Mi? Koli ngreu ma mirë, se mos sërgju. Nuk jam vonë në grida, po. Greu ti, greu për vete, se jem përvor pa aqë. Agati, kostumi dhe palto, se filloj mledi. Agati, ku e kam palto, ku është kostumi mëj, Agati? Agati! Sa që kam spalto. Keni kostum? Që kostum, Asha? Ne roba dhe dime kishezim në verë. E bleve pulsanin më i grua. Ajë, durime! Lëqë! Po paska darë në shkëtina? Jo, bëjë, shokë që po kam pëtot, bëjë. Mire, këtu mësi po përë të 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 Falë shoqe, e quajta manekin. Manekin, të rrofë të varin, adi ku. Ali, kure keni blerë të palto? Vjetë, në verë. Takë zonë. Shoqe, keni palto? Palto? Po ne robat e dimrit më shok, një shesim verë. Da po të verës në dimrit. Po që ka dhe këto urdër? Ah! Urdër i shokut Koli. Si? Meqë është që këtë për kështu? Meqë mërë, ku i kësë, jam që fejë shokje zbjotë. Vaske, Sami, ti e kulli, Sami! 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 Ti e kulli, Sami!
Po djegim shkresat burokratike të zyrës të ndesh o kukolli. Po kush ka dhe nunë? Drejtoresha e re. Po dhe shdo që jam propozuar unë? Jo, vjolca, vjolca. Alo, ku që je? Nga drejturie në të jitë flasim, ju ku shjeni? Alo, alo! O ju e ku sot hati nxiri këto? Drejturie shere. Shoku Koli, nuk i di arsyet që keni pasur. Po në prezentimin e drejturie shesre duhet ishit pa tjetër. E shtu? Po. Urime shokja drejturie shu. Unë drejtorin Shoku Koli, e keni gafin. Shoke Vjolca, urdra. Në syrë është drejtorin Shere. Po, aty e keni me që shkoni. Hajde, hajde. Ja, unë lukrit një minutë se mbarova. Jo, nuk do të presë. Erat marrë një prezën e punës e do të largohen me këtë mërmari. Të vjen kish ti shoferi një shoqe në këshu, apo vëzë? Jo, më vjen mirë dhjem shoferi një shoqe, për jo shoferi ytë. Nuk të kuptoj. Po të më kuptosh. Në ndërmari në njojnë të të, mardhane tonë i din. Ti tani u bërë drejtoresh, unë bete shofer. Nuk martohet do të drejtoreshe me i shofer. Me që me shaka e këti, se ty nuk të meret veshë? Kësaj të radhe e kam shumë seriosisht, të lutem shumë dhe jep li prezën e ponës e të i. Po mirë, ne vendosëm që do të martohemi? Vendosëm. Tani me shkrimi tu, apo se? Po, me dokument. Me gjeje e drejtoresh, ma shkruj. Ja, po ta jap dhe me shkrim, tjetër gjë çfarë do? Tjetër gjë, duhet librezën e punës. Po librezën e punës tani gjanë pse do? Sepse nuk mund të qëndrojnë në një ndërmarje burrë e grua bashkë. Ai, kafe! Ai, makinë, se më marë kafenet! Kërë? Ai, makinë! Ai, kafe!